shkruan Spartak Ngjela, fundi i Donald Trumpit ishte fitore për perëndimin. Që nga viti 1926 deri sa u zgjodh Donald Trump si president i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të gjitha shërbimet sovjetike në fillim dhe ato ruse më pas, e deri më sot kishin bërë çmos që të kapnin një president amerikan ta vinin në shërbimin e tyre. Ja arritën më në fund qëllimit pas 90 vjetësh me Trumpin, por nuk patën mundësi të arrinin aty ku kishin dëshirë për të qenë. Në procesin penal që po ngrihet kundër Trumpit në Amerikë, i gjithë perëndimi do të çlirohet se do të shohë gjëmën që e priste. Kurr nuk ishte ndodhur në politikën amerikane një devijim i tillë anti-amerikan nga një president. Në fillim Trump sulmoi Gjermaninë se ajo ka qenë dhe është pika më e dobët e Rusisë, dhe i uli marrëdhëniet amerikano-gjermane deri në një nivel shumë të ulët. Por kancelaria Merkel ishte e para që kapi dhe diskreditoi Trumpin botërisht. Ajo grua e lartë me kurajën e një mendje brillante ja tha të gjitha. Po, ku pyesin spionët nga fjalët? Merkel as që e pyeti fare Trumpin dhe nuk e lejoi ndërhyrjen anti-gjermane të tij. Ka qenë një habi për të gjitha vlerat e mëdha të mendjes njerëzore në perëndim, se si arriti Amerika të zgjidhte president një të shitur dhe pas një vlerë intelektuale si Donald Trump. Por pastaj të gjitha kuptuan se edhe presidenta ishte zgjedhur me ndërhyrjen disa vjeçare të shërbimeve ruse. Dhe kjo sigurisht që do të mbetet si një njoll në historinë politike të Amerikës. Gjithsesi, nga dokumentet që ka marrë FBI-a në banesën e Trumpit, do të dalin shumë gjëra. Sigurisht, këto do t'i mbeten historisë, por opinioni publik botror do t'a kuptoj edhe më qartë rrezikun që i ka qenë kanosur perëndimit në favor të Rusisë. Madje turpshme do të mbetet dhe për shumë kohë në memorien historike sjellja prej lakeu e Trumpit përballë Putinit në takimin me të. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.